Bojnë montazha që ti nuk e pret hiç, sikur ke që ke t'ja puthun e dorës. Ej, po, e çka më boni përshtypje emrin, djalit ja kishe lënë Albin apo në? Ë, pas 6 vitesh martesë, më ka falë Zoti një djalë. Bravo, urime. Edhe me qenë se e kemi diskutu se e kam edhe dy vllazën të vdekur, secilit me ja marrë emrin, unë e pak jam shku në atë aspektin që mos t'ja përtri emrin vllaznive, përderisa janë prind gjallë, ndoshta edhe preken emocionalisht, edhe mezi s'kum prit me vendos emrin për mu më të mirin në shqiptari, Albin. Albin ja ke lënë djalit emrin, a? Me plot E me bo më të letë qika e love you sa dhe junë? Dejona, me ojli. Edhe Dejona edhe Vjos, për mu nuk prish punë. E Dejona, shka është? Për të dyja. Se ti Vetëvendosje, po folë që burë me kryeministrin. A është Dejona drejtoresh e SHIK-ut Vetëvendosjes a jo? Nuk ka SHIK Vetëvendosje. Jo? Jo. Po kështu, ai vënda, a vetët, a vetët shumë, drejt kallëzon. Po, nuk e di sakt rolin e saj. E, de, e, jo, nuk e di, nuk e di, nëse është... Jo, Drenica gjithë dini. Më duket se është diçka koordinatore. Koordinatore? Po, edhe... Po vetët kështu ka pak, ka pak, për dore zira, apo do kështu. Është prokuroria, janë organet ato që... Jo, jo, po, po do me thonë vetët, s'po tham kurgjë. Po, unë më duhet se po po ja, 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 tamam punë, ja, ja. Jo se ajo dol, do me thonë, dol që s'ke e vërtet. Me në zero, diçka e poshtë një farë lajmi që s'ke e vërtet. Edhe kjo që tha në, në i bërë Lepenc, do me thonë dol që e kam bo do sërbë, nëse s'ka bëj. Ja, është një e vërtet për rezervat shtetnore. Kur ka ardhë kryeministër, Albin Kurti, rezervat e shtetit, e buxhetit, kanë qenë 300.000 euro, nëse nuk gaboj, ndërsa me Albin Kurtin kanë kaluar mbi 30 milion euro. Po veç na e kena pas një njeri që të që është duhe gjini, vetë ka thonë burë. Edhe i ka bo me atë farë Ridvan Muharremin, ka pas diçka të kontakti, i ka bo thirrje prokurorisë, edhe ata prokurorisë speciale me ardhë me marrë me pyetje për rezerva shtetërore. Që është nuk di çka është puna aty. Nuk përzina në drejtim. As unë s'përzina veç për të thënë, di që e kena pas, për publikun edhe për audiencën me ditë që e me gazetar çka ke jo burr. Lirimit për që bandit e kështu. S'menoj që është bandit. Dëgjo se gazetarët, mediat edhe analistat janë vlerë. Çdo shoqëri. Po pëlqen gjuha aty nga çka? A kanë gjuhën e rëndë? Po tash ta veç ta përfundoj. Po, po. Çdo shoqëri në botë është e varfën pa gazetar, analist edhe media. Nuk ka fjalë. Po a gazetarët, analist edhe media do të me kanë të gjithanshme. Jo të njanshëm. Se? Nuk është e ndershme të çdo natë gjithë ata analistë të shohësh ku e vetmja shënjestra është Albin Kurti, edhe mu po më duket që ma shumë janë ka vujnë prej Albin Kurtit, sepse që janë ka vujnë prej asaj që... Mos nashta është kjo që, domethonë, pak a shumë media ju kanë gjujtë edhe Vetëvendosja media. Se po menojnë që krejt mediat janë me PDK-n ose me LDK-n. S'është qashtu, e kanë gabim. No nuk po them ato, po tregohen vetë. Ja, s'është ashtu, është Po jo se ti kur nëse në çdo media, në çdo debat, televiziv, çdo emision. Po jo. Prej moderatorit deri te paneli. A di pse kanë gabim se unë mendoj që roli i medias është me kon gjithmonë në opozitë vend. Po, kështu ka ndodhur, kështu ka ndodhur kur ka qenë kryeministri Hashim Thaçi se ti e di që ka dalë afera Pronto. Aferën Pronto s'e kanë zbulu Vetëvendosja, kanë zbulu gazetarët. Sigurisht. A është roli i media me ju drejtu me Albin Serbia, Budale, Gërnaqa, me shajta diasporën? E, apo tash. Budall s'pajtojna me thonë as ty se leje kryeministrit. Se ajo është, po mendoj, niveli ulët, po... Jo, po thamë dhe të, unë e pajtona shumë edhe me Lirimin, edhe me Beratin, edhe me çdo gazetar, çdo media, që e shpalos një të vërtetë. Po, se Lirimi për ndryshe, po besoj që tash nashta edhe kanë me shpall, është ndër gazetarët më të mirë në Kosovë, investigativ. Qështu po thujnë burrën, s'e di. Për mua është e kundërta. Pse? Vallahi. Nuk është I ka bo do zbulimet në u, se do. Ka pak i ka bo, ka pak. Janë spekulime ti, s'janë të vërtetuna, s'kanë kurrfarë baze. Pse? Po s'po del kurgjo hala deri sot. Që me kompaninë Nua, që është po, sa kompani... Po s'kemi kurrfarë gjykimi, kurrfarë është, alo. Unë uroj që... Ja, ka fillu prokuroria, do, me për... Tash kryetarin e ri të Mitrovicës të Jugut, Faton Peci ka pas fillu do. Ministri më i mirë i kohës pas luftës. Po që ka fillu do hetimi Jo, tash të fillu, ndryshe me fillu, ndryshe me gjetë diçka. Po, po, veç do me thonë, po, punën e tij po e ndjekin gjithë. Ta kanë fillu kundër Albin Kurtit, po, po s'mund me gjetë kurgjo. 4 vjet në pushtet, ose tash po bëhen 5, hala nuk po flitet që bleti disa hektar toka, villa, biznese. E mi një pyetje ti më ta bëj. Çka nëse smuhet për shembull Albin Kurti në fushat burr? Edhe mjek, hipotetikisht pyetje. Thojnë ka nevojë për nëse, a e di del dim ti? Se kemi pas njerëz që kanë thonë ja veshkën Hashimit, ja ti? Çka kishe bo për Albin Kurtin? Nëse i shkon... Po, nevoja, po. Me dhuru.